Këtë të mërkur Tirana do të luajë ndeshjen e parë të raundit kualifikues në Ligën e Kampionëve me Dudë Lonzh, me Bardhe Blu që po vjojnë përgatitjet e tyre për këtë përballje të rëndësishme. Tashmë skuadra kampione e vendit ka dërguar në UEFA listën e futbollistëve të federuar për këto dy ndeshje dhe është vetë qeveria e futbollit evropian që publikoi listën e të përzgjedhurve nga Orges Shehi, u bie në sy mungesa e sulmuesit anglez Michael Ngo. Në të njëjtën kohë në këtë listë të grumbulluar i figurojnë dhe katër blerjet e reja të kësaj vere të skuadrës së Tiranës: Ardit Hila, Albano Aleksi, Florent Hasani dhe Besiti Seni. Pas një jave Tirana do të luajë sfidën e kthimit me Dudë Lonzh në Air Albania Stadium dhe nëse do të kualifikohet në raundin e dytë do të ketë si kundërshtar fituesin e çiftit Punik Cluj. Nëse do të eliminohet në Ligën e Kampionëve, Tirana do të vijojë aventurën evropiane në Conference League në raundin e dytë kualifikues, aty ku do të përballet me skuadrën e Zinskin ose Sheriff Tiraspol.